Bledi Çuçi është përzgjedhur nga kryeministri Edi Rama si ministri i ri i brendshëm për të zëvendësuar në këtë detyrë Sandër Leshën, i dorëhequr pas vrasjes së 25-vjeçarit Klodian Rasha. Kreu i qeverisë përmes një postimi në rrjetet sociale bëri të ditur se propozimin e tij do t'ia dërgojë sot presidentit Ilir Meta emrin e tij për ta dekretuar. Bledi Çuçi aktualisht është ministër i bujqësisë, ndërsa në vendin e tij kreu i qeverisë ka vendosur të propozojë Milva Ikonomin. Kryeministri cilëson dy bashkëpunëtor të përkushtuar në çdo detyrë që kanë kryer këto vite me integritet, profesionalizëm dhe kulturë qytetare dhe politikë të padyshimtë.